Me ardhjën e fund vitit, kompania Billa, lider në tregun shqiptar për pllaka, parkete, hidrosanitare e mobilje, risjell traditën e ndryshimit sezonal të stokut. Billa është kompania e vetme që historikisht aplikon dy herë në vit këtë praktikë botërore në Shqipëri për këtë degë të industrisë. Pjesa më e madhe e mallit ekzistues do të nxjerret në ofertë për të lënë vendin modeleve e koleksioneve të reja. Teksa do të futen 170 modele të reja, ndërkohë do të pastrohen 190.000 metër katror pllaka dhe laminate e 69.000 pajisje hidrosanitare. Ashtu si kurse çdo vit edhe këtë dhjetor sjellim ofertën tonë unike, atë të ndryshimit sezonal stokut, i gjithë malli ekzistues. Pra çdo artikull në showroomet dhe në magazinat Billa vjen me çmime të pakrahasueshme për tregun. Kjo ofertë zgjat vetëm 7 ditë, nga data 17 deri në 23 dhjetor në të gjithë showroomet Billa. Oferta që do të zgjas vetëm për 7 ditë, nga data 17 deri më 23 dhjetor, i mundëson çdo konsumatori, pavarësisht buxhetit, që të përfitojë nga produktet e cilësisë së lartë të brendeve më të famshme botërore. E krijuar në vitin 2007 dhe e prirur nga moto cilësia s'ka pse të jetë shtrenjtë, sot Billa renditet si distributori kryesor i rajonit me degë edhe në vendet më të rëndësishme të Bashkimit Evropian, duke përfaqësuar një nga shembujt më pozitiv të ekonomisë shqiptare.